Islami si fe është fe e siharicit edhe fe e shpresis. Jo si emna të përveçëm këta siharicit dhe shpres, po si fe e cila të përgëzon me lajme të mira dhe e cila nuk ta hub i mytin kur. Prandaj, këtë dini Allahut është i përkryr. Prandaj, këtë dini Allahut është i akceptushëm, është i kapshëm prej të gjithë. Pra është i kapshëm prej të gjithë. Prandaj, kush e pranon këtë din ashtu qysh është, pa i shtu dhe pa i mungu asgjë, e gjen rahatin e ti. E gjen qetësinë e ti. Sepse çdo përgjigje, çdo pyetje gjen përgjigje, sepse çdo telashe gjen zgjidhje. Prandaj edhe ka ardhur Islami si përgjigje, si Beshir. Një ndër emrat e Allahut është El-Beshir, ose El-Besir. Çka do të thonë kjo? Përgjigjës. Përgëzus, me i përgëzu besimtarët e ti, me i përgëzu muslimonët, me gjonat të cilat ata nuk i kapin, me gjonat të cilat ata nuk i kanë mendu, me gjonat të cilat ata nuk i kanë përkujtu ndo njëherë një jetën e tyna, apo nuk i kanë paramendu një jetën e tyne se qysh janë ato. Inteligenca jonë, si qike, është me kufin, dhe thot ka kufin. Dhe varsisht prej kufinit që e kemi, qa që mujmë me mendu e na? Qa që mujmë me paramenduën, qa që mujmë me logikuën. Mirë po, Allahu të përgëzon ty dhe të paralajmëron ty dhe të jep përgëzim ty me gjonat për te inteligencës tonë dhe psiqike, për te kufive të inteligencës tonë dhe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpeshherë kër i ka përshkrujt mirat e gjenetit, shpërblimet e gjenetit, ka thonë, syni si ka pa, veshi si kanë dëgju. Diçka që se ka pas syni ytë, kur s'mundesh me paramendu se çfarë mira është, fshihet pas asaj cilët ka premtu Zoti Gjeleshash. Prandaj, Islami është fe e shpresës. Prandaj, Islami është edhe për ata njerëz të cilët i kanë hub i mytet kret prej kësaj të dynjoje dhe thojnë mos ka për mu pështim, tek Allahu gjenë shpresë, gjenë shpresë. Prandaj, Islami përkufizohet që është fe e kompletume apo fe e përkryme. E përkryme, sepse e ka përkryje, Allahu i madhërisht.